Se na kena besu në Allahun për shkak se Ai është meritor me besu në të. Na Allahun e adhurojmë për shkak se Ai është meritor për t'u adhuruar. Jo për shkak të interesit, nëse më jep të në... Jo kështu. Se Allahu gjithë na jep. Po njeri nuk është mirënjohës, nuk është vlerësues i begative. Andaj të nderuar vëllezër, çfarëdo situata që të vjen, në çfarëdo rrethana që të je, a je i ri, a i vjetër, i martum, i pamartum, me fëmijë, pa fëmijë, shnosh, smut, i varfër, i pasun, në pozitë, pa pozitë, në vend tënd, në udhëtim, musafir, kudo që të je, një je, rob i Allahut, vjen namazi e fali, vjen harami e refuzoj, vjen e keqja them jo, vjen e mira them po, që ky jam, nuk ndryshoj, Pavarësisht situatave. Këta ndryshuan, që ata dështuan. Ai që ndryshon në bazë rrethanave, interesit dështon. Ai që është parimor, që ai shpëton. Andaj pse këta dy dështuan? Pse dështuan? Pse kur ken të varfër e ulshin kokën o Allah nimona. Kur ju dha Allahu xhelle ve ala thanë vetë e kena bo. Allahu s'na ka nimu Zoti, vetë e kena bo. Andaj Allahu i dënoi. Se i kapi mendjemadhësia dhe arroganca me pasurinë që e kishin. Besimtari nuk o kështu. Sa ma i dijshëm, ma i përulun. Sa ma i pasun, ma modest. Sa ma i sprovuar, më durimtar dhe më falënderues. Që kjo muslimani? Në çdo situatë. Andaj ky shembull na mëson qysh ja del. Ja del duke qenë rob i Allahut parimor në çdo situatë, pavarësisht rrethanave, furtunave, fjalëve e kështu me radhë. Musliman i pandryshueshëm. Dhe e treta të nderuar vëllezër që do përmend sot me mbyll me këtë është se krahas situatës që ata e patën, të vështirë, e pamë qysh Allahu ja ndrroi gjendjen. Edhe kur Allahu ja ndrroi gjendjen, e patë sa lehtë e ndrroi, me një prekje, për të kuptuar se për Allahun gjithçka është e lehtë. Allahut nuk i duhen procedura, nuk i duhen mjete, nuk i duhen argat, nuk i duhen... Ai vetë bën çka don. Prandaj bindja jonë në Allahun tebareke ve teala, Mendimi i mirë për Allahun xhelle ve ala se gjithë na nimon, s'di unë kur, ama ai na nimon. Bindja e mirë për Allahun se Allahu na përkrah, është e duhura që të nimon me ia dal n'situata të ndryshme. Ndërsa.